kulmi i sezonit të verës dhe të gjithë ju e keni mendjen tek pushimet. Por pa merak, se do t'ju sillim histori të bukura, histori edhe dashurie, pse jo? Histori fiks për këtë sezonin e nxehtë të verës. Do të ndalim tek personazhi i parë. Është un kam kënaqësinë që ta kem sot në studio sepse e kam mik të hershëm. Është shumë i shpenguar, gjithmonë me humor, besoj e ka në gjak, i rjedh në deje se edhe nga familja, po edhe nga qyteti prej nga vjen, dhe me një adrenalin gati-gati të frikshme. Nuk pushon kurra i djalë, nuk e di po do t'a pyesim pse dhe si ka mundësi. Jam kurioze, vazhdojnë të thonë për të që është djali i Zefit, apo ati do t'i pëlqente që të thonin që Zefi është baba i Julit. Vjen Julian Dejda! Ke bërë abdominal? Jo, kam bërë ato breshka qana, kurisin e bresht, po. Seriozisht e këti? Po, e kam poshtë e këmishë, se po ta nëzjerë. Po, zdo në e trekosh? Po, imës do i bindë dhomë njërë, se kam halë në... Kam halë se pak të në vërë, në kemë njësë të gjedo. Së pari. Së dy të i përgjigjesh do të pyetjes, tani vazhdojnë të thonë për ty djali Zefit, apo thonë Zefi baba Julit? Thonë që është e vërteta, dhe me thonë mosha e rritur e spektatorit, po themi ne, që kanë ndjekur dikur Zefit, thonë, po tashi preferoj të më thonë baba i Renës dhe Mateos, më mirë, kështu që... Për ty? Për mu, po. A, se bukur, kjo e përgjigjim kalemajve, i përshëndesim edhe i Renës dhe Mateos. Ti e di që pësit më dhkojnë Shkodrant? Të hypë të vetë janë qefë, edhe është malkimi të marë shumë. E di, të ka hypë në iherë vetë janë qefë, apo ja? Mu kur po njofë persona që i ka hypë vetë janë qefë dhe s'po din kus... Kus ja këta? Nuk do ne të rekosh? E din ti. Po... Ja, e din këta, ja, ja. Unë jo, unë jo! Fluturuan njerëzit e në shpemë! Po me gocat, me vajzat ka hypë në iherë vetë janë qefë? Ja. Ta shi i famë shumë, dializejfit, i ka hypër atyre vetja kur rinin me mua. Kur rinin me ty? Pa, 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 ku shri me mua, Marion, më qa fleqajnë këto piti. Unë kam lindur i martuar me dhe din gjitha. Këthehen, kam një firewall që rrëdhe rotu dhe nuk... Një mur të zjatë. Një mur aty nuk bëtë qatë. Ve ka vendosur bashkëshorti atë, ha? Jam martuar e që i vogër shumë. I përpish mam për këta? Jo. O, oke, a kjo ka rëndësit. Jo, mi am përfmit si shok. Të vdoj të ulesh. Êshtë i rehatshëm? Që nga më poshtë se që me ndova. Okej. Sa ambientohesh ti me divanin e ndjekim klipin që kemi përgatitur. Qfar qur qilit marë buri dhe u të kam hasë se kam lënë kalin mi tretuare po mi venë e i gjobë e s'ka let me vedi. Jul Dejda, një emër i madhi skenës shqiptare, aktori shkëlqyer, performancat të ndryshme, qindra rolet të cilat nga kanë bërë të qeshim e të qajmë me lotë. Mos bëjë këshu se në përgjësi femrat gjelin me barë, s'ka një qohë. E mirat, mirat me shë shqipjat ishte si zvizë vapur nuk përgjësi. Një baba i shkëlqyër, një artist në gjithçka që bën dhe kryon. Të të shqiblerja, një artist e shkëtu një institucion. Cili është sot Juli pas kaq viteve në karierë, ku merë energji për të punuar kaq fort, dhe cili është sekreti ti për t'i bërë të gjithë për vete? Fatma, lë mua për ëngjëllin, shikaj që qaftyre. Sot vjen me gjithë karizmën e ti, i pa përsëritshmi Jul Dejda. Më qafë më paqo, Ismail Bey. Se buri parmë, ashtë si gruja pa brek. E pas kam thë një gjithë zgjuar, këto ko. Se vetëm një, besoj se këtën shumë. Ishte komenti ju dhja i, po batut. Gjithësi, se ku e gjengë të energjin do të nga tregosh sot, se disa thonë ma di që ti ke një loj overdoze, po do të nëzirim gjatë intervistës. Ashtë të vërtet, e kam të lindur këtë energjin e pashtershme. Unë kur nuk përdor pje energjike, elementi... Jo, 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 kur s'di qa janë fare, përveç cigaret që e pi që mu thaftë. Nuk është dhe që vërtet, po deri në fund të intervjistët do t'a zbulojmë dhe këtë qështjen e drogës. Jo, zbulojmë sa dush, po ideja është këtu që edhe cigaren, që po e qymë të këto drograt, po themi, kam vendosur ta lë ditën që Mateo do bëj kontratën e parë si futbolist. Kur ta bëj, do ta lë. Kur do që ta bëj. Kështu që nuk kam përdor asnjëherë. Premtimi publik kë. Publik, publik, jam thënë dhe ati. Sa im thotë, kur do e lesh këtë cigare më burë, thotë, amon më babababa, se nuk e kanë qefë në shpi. Dhe nuk kam përdor asnjëherë këto, po energjia buron ndoshta dhe nga vendlindja, genetika, prindrit i kam të dy
Energjik. Bëjnë mas të dy ata bashkë. Dhe besoj që është genetike. Kaq. Shikom, se nisëm me shumë energji, po le ta zbusim pak. Ta zbusim pak. Ta nisim me pak ndryshe historinë tënde, me një foto. Me një foto edhe me fjalët e tua konkretisht. Në vitin 1950, gjyshja ime Lucia solli në jetë një djalë dhe e quajti Zef. Po. Ky djalë me shumë halle dhe në mes të skamjes, të vetmen pasuri kishte librat e falur, që i lexonte të paktën për të ushqyer mendjen se për barkun ishte shumë e vështirë. Ky është pikërisht një urim që i ke bërë të madhe Zef Deda, babës, për 67 vjetorin, mos gabojmë? Po, ka vite. Që e kam bërë, po. Do të thonë diku 6 vjet. Atëherë po, është vërtet ka kaluar një jetë të vështirë familjare. Sepse jati gjyshi im pra ka vdekur shumë i ri dhe unë nuk kam arritur ta njoh. Domethënë ai ka qenë vetë 7 vjeç kur gjyshi im ka ndruar jetë. Rrjedhimisht gjyshja ngeli e vetme dhe ishte e pa shkollë, e pa arsimuar, punonte si sanitare apo pastruese, si i themi ne, në një nga shkollat e Shkodrës. Por njëri tepër energjik dhe me shumë humor. Domethënë gjithë humorin aty e kemi marrë te gjyshja. Nga nana Luçi. Po, nga nana Luçia. Dhe që me sa dim e ke pas pikë dobët. Shumë dobët. Domethënë, nëse ka një person për cilin merr malli është ajo. Se ne në jetë takojmë shumë persona, na ikin nga kjo botë shumë persona. Tani unë i kam të dy prindrit për fat mirë dhe nuk akoma se kam provu të thotë që të mos i kem prindrit, por edhe shumë persona të tjerë dashur si halla apo njerëz të tjerë nuk i kam më, por ajo që më mungon më shumë nga të gjithë është gjyshja. Gjyshja nga babi. Edhe gjyshja nga mami, gjyshi nga mami ka ndruar jetë, por nuk më mungojnë si kjo. Edhe mami e din këtë, nuk është se din. S'do t'i ngele teatri. Nuk i ngele teatri, sepse unë jam rritur me të dhe sigurisht kur rritesh edhe si duhet të mungon ajo. Ka bërë një jetë shumë vështirë, ka lexuar shumë. Babai pra Zefi ka lexuar shumë, ikte nga shtëpia vetëm për të lexuar sepse atje ishte një rrëmujë tër, sepse jetonin shumë veta në një shtëpi shumë të vogël. I ushqyer keq nga varfëria dhe ka punu fort për të arritur kësaj dite që është sot, po them, apo karrierës së tij që i vogël. I ka besuar 100% talentit vet. Një talent kështu gjenuin, dhe më thoni, i pa kultivuar në kuptimin e mirë të fjallës, i pa latuar. Talent i lindur 100%. Këndon, i bi veglave, imiton, aktron, dhe më thoni, është tenor nga natyra, pra këndon. Nga përmasat e zërit që ka. Zëlirik. Po. Ata që e njojnë e din këte, i din këto të dhënat atia, gjithë veglave muzikore, thash i bi, dhe është, sepse unë e shof edhe në jetë, edhe në familje, në tavolinë, është i lindur i tillë, pra do gjithë kund të jetë aji që e dëgjojnë ca njerëz që të bëjë diçka. Ndërko unë punë për shumë se kam këte, nuk e kam shumë theksuar, edhe unë kam qef të bëjë, po aje ka shumë theksuar këte. Pra është talent i lindur këshu në mënyrë krejtë naturale. Dhe vjen një dë autoritar në shpi, me autoritet, në më thënë, karshinesh, në ka rritur me majhë sa ka patur mundësia i me një edukat. Ja, këtu ndalje me pak të këfëmiria jote. Pikrisht, djali një aktori shumë të famshëm, që besoj të merte me vete në skena, pre pa skena. Më merte, po kisha shumë i natë kur më merte me vete. Edhe mami më thoshte, po ikë mërë së zdu, thoshe me dalë në televizor, se kisha qefë, dilja në televizor. Dhe e në vitë dy gjimnaz, aktrimi është puna që kam urry më shumë në jetën time. Pse? Kisha turp me dalë në televizor, kisha këshu, isha amon me gjithë, do në, e shikoja që dilte babi edhe nuk, të dalë dhe unë të shia hu, e kisha si bezdi, si siklet, dhe në vitë dy gjimnaz. Mami kishte qef, amon, qiti fmit, qiti, aaa, se mami është ba. Mami, nëziri, Zefi, meri, unë i thoshe, zdu më me shku, nuk kam qef. Edhe, por një farë mënyre, indirekt, ka ndikuar të kun, fakti që më merte her pas here me vete, për të marë merte, po unë nuk dilja. Rirë pra pas skenë. Rirë pra pas kamrave, pra pas skenës, për shënë teatrin mi gjeni, unë e njof, dhe mon, e kam pa që 5 vjeç, dhe ja di gjdo skut, gjdo vrim, se dikur, aktorët bënin dhe dejurën.
Pra ishin roje natë aktore dikure, kupton ti, ruan institucionin. Edhe aty kishim një shah. Edhe aty mësova dhe shahun, lunte zefi me një kolegun e vetë, unë mësova shahun, pasta i shkova vetë luja me babin, e këshu me radhë. Shu që një farë mënyre ka ndiku të kun marja me vetën të atër. Të ka bërë mirë. Më ka bërë mirë, sepse më ka brumos, pa e ditë unë, më ka brumos me skenën, me artin edhe me të atërin përgjësi. Për Shkodrën është në gjithmonë djepi humorit, por për shumë vite ka qënë qyteti varfër. Pra, përveç kësaj pjesës artistiket fëmiris, ka qënë fëmirie vështirë apo fëmirie lumëtur? Tani, Shkodra më shumë se qyteti varfër, ka qenë qyteti shtypur. Ka qenë qytet që, flas nga regjimi e saj kohë, u bë gjithë shka që të, si tush, të sfumohej gjitha jo dëshirë e Shkodranëve për t'jetu, për t'i thënë gjëra troqë, për të bërë humor, për dëgjuar muzikë, për të bërë sport e kështu me radhë. Ama në vetë vetë e Shkodranët janë njerëz vivace, janë njerëz që kanë qef... Të gjallë. Të gjallë, po, që kanë qef të bëjnë qefin, të thonë batutën, janë të drejtë për drejtë, nuk të qojnë për njëri tjetër, dhe më thënë. Shku që më shumë se sa i varfër në këtë drejtim, apo i varfër ekonomikisht, po i varfër sepse... Ekonomikisht pra? Po, nga blokimi që u bë në vitet para 90-ës. Por ama kjo nuk ndikoj absolutisht në genetikin e tyre për ta bërë qefin, si që thotë dhe kënga, qefi bëhet me Shkodranë. Më thonë shpesh, ke jetu mirë të atyre se ke pas babën e njoftë, po ne vetëm bukë të bardhë, dhe se merin mëze, se merin të bardhë. Ka që ishte... Kështë avantajë. Kështë avantajë i madhe, kupton dhe më thoshte mu shko atje dhe thuj, janë bjali zefit. Që ta marrë bukën e bardhë. Që ta marrë jetë bardhë. E vija me bukë të zezë, se më vite zërë. Si thojo. Shko dhe herë të shi, qovë bukën e zezë, po bukën e zezë se qojo se i kësha hongër rukës. Kësha hongër kojën rukës. Edhe... Po jo, nuk kam patur një fëmiri, po them, përveç faktit që... Po them, zefi u smurë në një farë, në një periud kohë me këmbën. Kur ke qënë ti vogël? Kur kam qenë unë, diku... Mund të kemë qenë 5 vjeç, 6 vjeç, në stetë të ashtë si mbaj më në mirë, 4 vjeç, 5 vjeç. U smurë dhe u desh të rinjë të shumë shpi, zdoli një vit në televizor, pas ta iku me kurime jashtë, njerë në Vjenë, njerë në Hungari, dhe ne ishim vetëm me mamin, me ndja atje, vetëm kjo ka qenë, po them, një periud, po them, e vështirë. E vështirë. E jetës tonë, që, sepse ishte edhe, dhe më në atë ko, ajo që, ajo, aji dëmtim që kishtë në këmbë, nuk bëhej në Shqipëri, dhe mund t'i kushtonte edhe jetën. Konjunkturat e atëhershme e morën, e qunë spitale ku ruan për të smurë psiqikë, sepse thonin që ky bën kështu se do medalja shtetit. E kupton, do të arratiset ky aktori dhe shtiret si kur i dhem këmba. Në fakt e kishte thjesht këmbën dhe kure nisen pastaj jashtë, pasi aji nuk doli në televizor, nuk doli natën e vitit 3 dhe të mos dilte në atë ko natën e vitit 3 ishte probleme. Po se kuptova këtë donit pra e quan spital, duke thënë që është i smurë psiqik. E quan spital dhe e kuruan nga koka, sepse mendonin që ky bën vetë, pra shtiret, si i tilë, sepse do t'hik nga Shqipëria. Do të aratiset. Po, do të aratiset. Sepse ajo gjë nuk bëhë është e këtu, si pas mjekve. Aj problemi që ky pretendonte se kishte me këmbën. Si pas mjekve, ky e pretendonte. Dhe edhe kur e dërguan pas ta jash, pasi ata e kuptuan që ishte vërtet një problem fizik. E kuptuan që ishte vërtet ajo këmbës, pasi aji nuk mori pjesë në një nga netet e vitit të ri, u shqetësuan byroja politike, thanë ku është ky aktori, se atër ishte problem të mungoje, jo si sot që mungon aktori një 4 vjetë dhe të skujtohesh për te, po atër kujtoheshin, edhe thanë ku është ky, i thanë që është... është i smurë. është keq në shtëpi, me këmbën. E pas ta i e dërguan në Hungari atje, edhe atje, me diagnozën i smurë psiqike këshu me rralë, dhe e sa ata e panë pas ta i dhe... Sepse atë diagnozë kishtë këtu. E kuptoj. Dhe më thënë, vetëm pas i erdi nga atje, ju hojsh kjo diagnozë. Pas i erdi nga atje, po u kurru nga këmba, dyherë vajti. Dhe në 94, në base pak e din, për ju keni emigruar familjarisht në Gjermani. Jo, në 95, kam ikur unë, kurse babaj me mamin ka nikë më përpara. Ata kishin ikur përpara? Më përpara. Në 95 në ikën ti, bashkë me vlajnë, bashkë me Marion? Bashkë me Marion. Ikët që të dy. Ju në fakt, mos gabohem, nuk qëndruat gjatë. Ne kemi ndenjur 2 vjetë. Por, është një moment i vështirë, sepse babi dhe mami qëndroj atje. Po, ata ndenjen për para, se të më thonë, shkun për para nesh, ndenja 2 vjetë e gjysë, diçka 3 vjetë,
pastaj kemi shkuar ne, pastaj mi këtyrë gjithë. Okej. Dhe ju gjatë kohës që mami dhe babi ishin atje, ju qëndruat me... Me halën. Me halën dhe me, edhe me gjyshen. Edhe me gjyshen, po. Po, me nana Luqien. Po, edhe me gjyshen, me nana Luqin. Po, me nana Luqin. Dhe, thash, është një moment i vështirë besoj për ty dhe për Marion, sepse... Po, shive Marion, dhe shi, si lodër gjepi. Mario. Nana, nana, dhe më nana, e thash dhe pak më përpara, në qo se ka një person për cili mërë mali është pikrish këj person, po të shofësh në gjanë zefi farë, komplet. Dhe me thonë, po të shofësh zefi nësot është bërë si kjo. Dhe i kishte dur të arta, tregonte historira, nga njerit i përsriste historit, po i tregonte edhe ndryshe. Dhe me thonë, tjetër histori ndryshe. Pra, aktore e lindur, se aktore këtë pun ka, që të bëjt të njëtin rol, për shambull, 25 premjera dhe të bëjt gjithdo dit ndryshe. Këtë bënte gjyshja, nuk e mbaj mend për këtë kishte më shumë debules që i themi neve, këtë donë të më shumë mua po Marion, po se ka pas një këshu, gjyshet ka një moment shumë, po Mario ka qenë shumë i vogël, dhe se di, unë ruj shumë kujtimet bukra me të, dhe më edhe këndon të, reciton të, din të ca gjera për mëndë, që kupton edhe, nga e kaluara vetë dhe tregon të shumë shpesh për atë pak kohë që kishtë e kalu me gjyshin. Po ato dy vjetë që shëndruat, dy vjetë e pak që babi ishtë dhe mami ishtë në Gjermani, ju shëndruat me gjyshin, apo jo? Si ishin ato dy vite? Besojt vështira, mami dhe babi si ishin? Po, kanë qenë cikleqë me të thëmë drejten, sepse e para, ne s'kishim telefon në shpi. Dhe shkonim, flisnim të komshiu. E keni provua, po jo, nuk e di kush ka pas, e. Hajde se Gjermania në telefon, ju lutem, edhe vraponim të komshiu. Nana mërzite shumë për Zefin, sepse e kishte pik dobet nga tre fëmijët, Zefin kishte se, ta thash, ka bë një jetë keqe, ka qenë i keqë ushqim kuptimin se s'hante, ishte do në vetëm leximet e këto. A i gjithashtu, reciproke për nanën, e ka da shumë edhe, shumë vështira kanë qenë, sepse nuk flisnim shpesh, Skype s'kishte këto gjëra që sot të heqin malin, mali ishte shumë i madhë, se kishte edhe një gjë tjetër, që po t'hikje, nuk vije dot. Pra, po ta kishtë nda mendjen që do rije emigrant, nuk vije dot më, se s'kishte dokumenta në atë ko, nuk bëshin dokumenta. Edhe po t'ktheje, nuk shkoje dot më. Prandaj u vonuat ju, le të themi, ti dhe Marion. Prandaj u vonuam ne dhe prandaj ishte e vështira jo ko. Se sot se ndjejmë, se sot kemi vizat, kemi Skype-in, kemi telefonat, nuk e ndjejmë shumë këte. Mund të shkosh kur dush, ta shkosh fëmijën tëndë. Kurse sot, kurse në atë ko, shumë vështirë. Dhe arsye pse ne u këthym, ishte se babi thoshte ikim se nana po plaket, e kupton, bëm aki edhe m'hiken nga kjo botë dhe se shof më. Edhe kjo ishte arsye që ne u këthym. Pra kishte hallin e nanës? Kishte hallin e nanës. Thoshte baba, një gjënë mirë, se shisa i ka veshtë, një gjënë mirë. Kanë bë shumë humor me njëri tjetërin këta, të dy. Nga jërë dhe si mërshin veshtë, se kishin kodet e veta. Kishin kodet e tyre. Kishin kodet e tyre, po kanë bërë shumë humor me njëri tjetërin. Por ka qënë, si që thash, besoj ka qënë momenti vështirë, se të mos për ty dhe për Marion. Dhe prandaj e vendosëm dhe këtë foto, për të ndalur pak të ka i dy vjeqari kur prindrit ishin largë dhe ju shëndruat bashkë. Ajo është shikë më vonë, në fakt, si në gjarës... Jo, pa tjetër, nuk është... Ja, këtu jemi. Jo, këtu jemi mas i kemi arë nga Gjermania, po. Po, ti u ktheve nga Gjermania me këto flokë të gjata... Jo, i rrita këtu. Apo i rrita këtu? Po, i rrita këtu. Më falë, po ku i keni gjetë të fotot? A, keni folë me ata atje, a, se unë si kam këto fotot. I rrita këtu, sepse edhe nanës i pëlqenin. Rriti, thote, se duke është bukur. Edhe ishte koha atjerë, dëgjoni Metallica. Ishe kështu adoleshent rebel? Isha adoleshent metalar. Metalar? Metalar. I famshëm, sytë bojqeli. Dhe diku dhe i famshëm isha, sepse kisha fillu në atë kohë të meresha me këto aktivitetet e shkollës. Pra në vitë dytë e mbrapa, kur unë u fiksova që do shkoj për aktrim.
Atë do më në vitë 2 gjimnaz e fiksova mëndjen, thashtë t'i gjo, se mora pjesë në i komedinë atë ko, në teatr, dhe e pash veden që si shakeq. Edhe... Dim që vajzat ngordnin për ty, vdistin për ty në atë ko, është vërtet? Shush kjo, më thuj më një... Vajzat. O më thuaj një më. Nuk është vërtet? Se di, më base. Për këtë adoleshentin kështu me flok të gjata me sy bëjqeli. Është e vërtet, the në fillim ti që i shpenguar e kështu, dashin në atë kohë kjo lloj sjellje që goxha kështu, si thosh, ekstravagante. Ekstravagante dhe e vlerë, kjo që e ka i shpenguar çuni aktorit, baba dhe vetë me flok të gjata. Edhe në fakt ashtu kam qenë vetë, nuk është se e luaja. Kam qenë vetë tip shumë i pa shumë pa kufin kuptimin e edhe mënyra se si kam folë dhe çka kam bër, kur më ka dhënë trunin për ta bërë diçka e kam bër. Jam futur, kam pas shumë guxim për ti bërë gjërat. Edhe ndoshta edhe si dia fare, edhe ndoshta si isha për atë punë fare, por kam luajt futboll. Kam luajt futboll 2 vjet, 3 vjet. Më ishte fiksuar që do bësha futbollist. Po si e për këtë punë? Më thoshte Zevi, si e për këtë punë? Edhe mami thoshte ne aprishë lavatrisën e kështu me radhë lash pastaj. Po në këtë kohë i patëm rritë të dy flokët, edhe Mario ka shumë të gjata, po s'duken aty. Edhe i ka kapisht Mario. I ka kapisht e i ka shumë të gjata, se Mario pianiste, kupton, ishte më ndryshe. Atë ditë më haj. E i thashtë, pa dhe ishte i më mirë në sy, më jep çik mollën të shumë. Çfarë tha ajo? Urdhë direkt. Urdhë. Ta dha direkt. Po normal. Ti dashurosh që në gjimnaz, që 17 vjeç, me një vajzë që ishte pak më e madhe se ti. Po, një vit e gjysë. A, një vit e gjysë. Do të thotë, i kishte mbushur 18, ti ishe 17. Edhe është si ajo kënga, se mos gabojmë, e ke parë në një moment, kur ajo ishte me një mollë në dorë. Si thema, e pak mollët? Po që e mu hante, isha pa ngrënë, për do haja, unë i kështë i pashë i mollë, silë mollën i thashtu. Kishte i mollë aty, në dorë i thashtë silë i qikë. Si të ma i mollë? Ma i qikë mollën. Oke. Ata e hëngre unë. E hëngre mollën? Po ta shofë është ti, ke një foto të asaj kohë? Ke gjetur? Të ati momenti me mollën jo. Mund të ta kësha gjetur unë. Mund të ta kësha gjetur unë, po së më the gjeti mua. Se në ato momente, po të më shofë është jam dikute 60 kila, 59 kila, jam shumë i dobët. Jam shjesë zakonisht dobet, se nuk lëvizja shumë, nuk haja, ecja shumë, këmë, hapin e mëdhë. Më thoshte Zefi, që e bënë hapin, është që më qenë malëcorë më burë, se kështë hapin e mëdhë, mes Shkodrës të bo hapin e mëdhë. Edhe vrap, me ik diku, qënë si ka, me i takim, me diçka, vetëm ecja shumë. Edhe të hajë shumë. Atë ditë, më hajë. E i thashtë, pa dhe ishte i më mirë në sy, me e pëqik mollën, të shumë të. Qëfar të ajo? Urdhë, direkt. Urdhë. Ta dhe direkt? Po normal. Me sy u morën bësh, që do lidheshim. Unë nuk kam thënë dhe njëherë, gotë se ja ka mundësi minutë, e qa bënë, si ka love, hajde, tjapi, unë s'kam bërë këshu, s'kam ditur këto unë. S'kam bërë në njëherë. Ama me sy, e ke prasysh, si jemi lidhur neve këshu, shiko. E ke prasysh në kryqëzim, janë dy makina, se vetëm Shqipëri ndodhë, dhe merën vesh me sy, kusht kaloj. Kusht kaloj i pare. E kuptonë, vetëm policia ty, vetëm që nga tronë punë. Edhe shujna marrë vesh dhe neve me sy. Pra syt nga janë... Po jo vetëm me sy, edhe me fjalë, po jo në Shqipë, në Gjermanisht. Se ka një letër në Gjermanisht që... Ja të kështë. Letra që ti shkruan, sot bashkëshortës të ndë, tani do na e thuash që farë thot ajo letra, apo jo? Unë e bukre se kam harru dhe gjermanisht, nësë majmen që kam shkrujt. Jo, nuk kam mundësi. Armanda ish libedish më duke se të është në vilë të dua. Këte e dhe jetë të mundohem të shofë, se shive, 98-ën, e? Ish habe, se në shonë fryrë, kësak, në ish, më është e shdje normal zagën, të astu majnë, si mërë se mba në mëndë. Të me thonë, të kam thënë edhe më për parë, dhe të ashtë të të them dhe njëherë, i them, që ti je dashuria ime e përjeqme, i them, gjermanisht. Po, gjermanisht duke si me qenë të e luftu, sa është gajtja gjermanisht, gjuhë militare, duke si me qenë luft. Por, Armanda, din të gjermanisht? Jo, nuk din, kishte bërë një kurs në atë kopë, ja përktheva unë prapë qa. A, ja përktheva ti. Po
që në minutat e para atje atje do ta përkthej komplet fletën ama. Jo, mendova se e mbaje mend, po turp të të vi që nuk e mban mend. Armanda do mërzitet kur ta. Po gjithsesi. Ajo unë mbaj mend, po s'mbaj mend gjermanisht, ndeshja me të përkthy këtë. Ah, okay. Pa çan ndjeun për të. Uha. Çfarë ndjen? Na e thuaj. Mund t'ia thuash. Çan ndjeun për të, ja thash mbrëm. Ja thash mbrëm çan ndjej për të. Po çfarë i the? Po çfarë të duhet ty të shikto? Këto, atë që i thash mbrëm, do ta themi te emisioni jot kur të bëhem ja 60 sa vjeç, që do kujtojmë këtë kohë. Dëgjoj. Po mirë, diçka të vogël mund t'ia thuash sot, se është ndryshe kur e thua publikisht. Është bukur. Shiko, unë publikisht asajt, i them gjithmonë gjëra publikisht. Aq shumë i them sa më thotë, mos më thuj më gjëra publikisht, më çmendëm, lutem më se ajo bën një punë tjetër në institucion shtetëror dhe kanë tjera marrëdhënie dhe thot vin atje dhe më thonë si ka thon burri kështu, po burri artist është, këtë punë ka burri. S'ka jetë private më, jeta private mori fund që kur thuaje pra një gjë që përshëndetse ke thënë publikisht. Dhe kam thënë publikisht gjithmonë dhe do ta them prap që ajo ka qenë për mua mbështetja më e madhe në gjithë këtë karrierën time, në jetën time, është gjëja më e bukur që mua më ka ndodhur, domethënë po them kam jetuar aq mirë në këto 25 vite, sepse që ta dishti, pak përpara bëm 25 vjet që jemi lidhur, se ishte data 2 korrik. Në datë 2 korrik kemi bërë 25 vjet që jemi lidhur. Pra ajo mollës, ajo periudha mollës. Edhe absolutisht ka qenë vite, po themu, të harta për mua. Neve kemi, si thush, nuk e kemi patur vaj jetën, por fakti që kam patur në mbështetje, nuk kam patur si është ajo shpreha që para një burri të fortë mbrapa qëndron një grua, jo, nuk e kam patur mbrapa, kam patur në krah. Dhe ta kesh në krah një person nuk është e thjeshtë sot në këtë ditë. Aq më tepër me punën që ne bëjmë. Ne bëjmë një punë pak cikletshme për familjarë. Me që ti s'do t'i thuash gjë, ka vendosur ajo të thotë ty. Prapa jo? Po. Ti them, po të punin them, ja kam dhja themur asaj, po që ti them i shkredi unë? Unë i kam dhënë vetën. I jepem, i jepem. I jepesh? I jepem. I tërim. I tërim. Kemi 25 vite bashk, një jetë. Ndo njerë duket si një minut. Unë njohëm shumë të ri e u rritëm bashk. Besoj që peshorja anon nga më e mira. E kam thënë, e kam folur për ne, për ty, ti e për mua njeri u më i rëndësishëm në jetën time. Kjo është pas një dyshime vërtetë. Më pëlqen të shoh përpara dhe të mos bëhem nostalgjike, dhe këtë e kam mësuar pikërisht nga ti. Një nga shumë gjërat pozitive që ti ke. Unë e shoh të ardhmen e ndritur me ty në krah, duke shijuar suksesin e fëmijëve tanë. Është ëndra që çdo prind ka, besoj. Vetëm dy gjëra të vogla, dy deklarime do të bëj për ty dhe jo më shumë, që të mos bëhem supersticioze e të dyshoj pastaj tek syri keq. Ti më bën një njeri më të mirë. Më bën të besoj tek vetja ime. Më bën një njeri optimist dhe uroj që ta kem edhe unë të njëjtin efekt. Ë? Ka një ë në fund? Ç'është e vërteta, njeri më të mirë më bën mua, ajo mua. Sepse duke qenë pak tip kështu i pa mbledhur, mund të dhe të kisha rëshkitur në shumë qërsokaqe që jeta të sjellë, sepse djalë po vitet që kemi kalu nuk kanë qenë thjeshta. 90-a, 97-a, 2000, e këshu me radhe, migracion. Dhe profesioni që bëjmë nuk është profesion që të, si të ushtë mbledhë, të hapë. Dhe që është e vërteta, ajo më bënë mua njëri më të mirë, më të mbledhur, më të përgjithshëm edhe për familje, në kuptonë. Sepse ka nevoj familja për një baba që ti ri, bon, ti ri mbi kokë, s'është të thënë ri mbi kokë, po tjetë aty. Edhe dora e sajt është ajo që më ka bërë mua që ti jem ky që jam sot. Është edhe njëri mirë, më letë dalë natën. Është njëri mirë kështu, po. Thot dilë, thot. Ti jep leje. Mjep. Okej, po ti jep leje? Po. Ne? S'është e vërtet se je pak gjeloz. Të bëj darkën dhe të dalë. Jo,
xhelozia është, shikoj, xhelozia është e pranishme në një çift, se tash nuk është se, po nuk shuhemi për çift xheloz, kështu që të prishim një dalje, një budë. Jo, nuk jemi nga këto. Do na tregosh pak për lindjen e vajzës. Një moment shumë i rëndësishëm, për herë të parë u bë prindër, moment shumë i bukur, por që dim që ke marrë pjesë në lindje, ëh? Shiko, desha të merja pjesë, se ndryshon. Nisa të marrë pjesë. Shkove për të marrë pjesë. Filloj një zverdje në fytyrë, dhe ishte një dorë e Halim Kosovës që më thotë mu, hajde vla, ikë se s'do me e me ty. Se unë e kisha humur, isha bërë, kisha marrë një gjyrë kështë që diqme. Pra, u fute në salë? U futa për të futur. Okej. Po bëra shumë gabim. Përfundimisht, babaj nuk duhet jetë aty. Pse? Nuk e përbalon dotë. Unë pak nëse kam, nuk, unë djeva shumë i tensionë, se unë kam dhe probleme tjera, tipit, kur shof gjak, nuk ndje mirë, këshu me rralë, përshka kur, unë nuk dhuroj dotë gjak se më bjën të fikët, e kupton, kam shu, jam djali brisht, moj tite, shi virgjeresht, atë thashit, që në fillim. Stuk e shdaj që brisht, jam fort i fort në këto drejtime. Nuk i kam qef këto. Dhe thash të aprovoj, kur lindi vajza, fëmija i parë, kompleti planifikuar, vajza ishte komplete planifikuar si për ardhjen e saj në jetë. Po pra, data e lindje, se ke fjallë. Po, në marë, ne kishim darë mëndje që do të ashu, dhe momenti i parë, kur e pam që ishte vajzë, ta themi të vërteten, nuk është se u mërzita, po, op, o stepa pak. Më thakë, që ke? Jo më jasë i gjo, se ishte ajo e shqiptarit, po, e shqiptarit për shqiptarit, që do të djallë. Po ja se do shpjegoj, ta qoj dhe i në fund se do kuptoni pas taj ndjesin. Edhe lindi vajza, absolutisht, gjëja më e bukur që kësha pa njete, e kuptoni gjë me flokë e këshu me ratë, e mbaja, e kam bajt shumë vajzen, aqë sa kam pas mundësi, sepse ishim dhe në punë, atire punoja këtu, ku jemi sot, edhe punë ishte shumë intensive, këshu me ratë, dhe kur po prisnim djalin, kur pam djalin, më tha mu e ke djallë tha këte. Më zbëra asin reagim. Edhe u qudit dhe Alimi dhe Armando. I thash, shumë mirë. Po s'ketha, nuk po gëzosh, nuk po gëzon. Po e me i thash, ku ka si vajzat, ma dinu, unë edhe atë vajzën e kam këshu. Dhe me tha, nuk e di, me djallin shkoj shumë mirë, e këshu me radhë, ama vajzën e kam pik dobet, e du shumë. Dhe me kam këshu si... Jemi shumë të lidhur me njëri tjetin dhe i tregojmë dhe sekrete njëri tjetin. Edhe sekrete? I tregon ti asaj, apo ajo ty? Një sekret më mbajti sot, nuk e di se si më mbajti, se do këtë pas lidhje me ju. Se di? Po e daloj kur më mban sekretin, se zakonisht tregon. Nuk besoj. Qo që ka bërë? Ndo një foto, ndo një gjithë, që ka si altej? Ja, ja, këtë foton kemi. S'kimin do një foto t'i është zakonshme. Se shiko, së më mban, ka lidhje me ty, tha po s'ta them. Shiko, ti duhet jesh baba shumë krenar. Mateo luan futbol është të Tirana, apo, jo? E pare jam baba krenar për atë që është një zëndzënëse ekselente. Merë bursë shdo vit, Reina. Shdo vit, e kështë më gjitha djeta. Dhe jo se është vajza dikujt, s'ka lidhje fare. Tek fëmijët që rriten me prinder të njohur, i ka të dy anë të medaljes, edhe për mirë dhe për keqë. Edhe kur e meriton, thonë, hame se e ka nga ky, edhe kur se meriton, do e marri nga ky. Kur se e njëta gjendë do dhe me djalin, edhe a i luan futbol, nuk është mirë në shkollë, që ta themi publikisht, por sigurisht... Por është talent në futbol. Stërvitja po i ze pjesën më të madhe të... kohës vetë, edhe aty ka rritur me zotësit e veta, nuk ka, unë s'kam lidhje fare më atë punë. Qiko, e nisëm me që pa matë foton komplet familja, flasë edhe prindrit. Edhe një pishman ka gruaja, me që se dzorat e foton tjetër, fësisti mori asë njërë një sytë, më thëtë mu. Për fëmijët, që së të njën nga sytë? Po, unë s'kam asë prindrit asho, jam geni fshehur. Jo, them, e nisëm me Nana Lucie, me djalin e vogël Zef, që sot, me sa dija, ke pak merakun shëndetit të ti. Po, është e vërtet. është, sepse ka kaluar një periud vështirë, edhe pas Covidit, edhe... E ke merak? Po, merak si gjdo fëmi ka merak për shëndetin e prindve të vetë. është arsyeja që i themë, hajde, nisu nga Shkoda, hajde jeton Tiranë, që t'jo ke më afrë.
dhe s'pranon kur. S'bëhet fjalë. Po nga të dy kë ke kështu si më pikë të dobët? Mamin? Mamën apo babën? Po e them kështu. Dialekt. Janë pikat të dobëta të ndryshme. Zefin, babën e kam pikë dobët sepse, ta thash, ka pas probleme me shëndetin dhe gjithmonë na është dashtë kujdesemi më shumë për të. Për shkak sepse ai ka qenë një farë mënyrë dhe shtylla e shtëpisë, edhe për shkak të punës që bënte. Kurse mami, sigurisht edhe për mamin patjetër, mami është energjia e shtëpisë, buzëqeshja. Ajo vetëm qesh. Ke pa rob që qesh, vetëm ajo është, domethënë, di, të ket të ta shoh në herë mërzitet vetëm kur hikim ne nga Shkodra. Kur shkojmë, takojmë dhe hikim. Me sa dimni ata e të dy janë shumë gojëmbël, po ti u thua fjalë dashurie? I them, aq sa mundem. Për shembull. I them që ju du shumë, ju puth, ju i përqafoj edhe me fjalë edhe kështu. Po a di çfarë do mami, do vetëm do vetëm u përqafu. Ku janë aktualisht me sa di janë? Velipoj. Isha dhe unë pushime. Me pushime. Se di sot jo, do ke një ikur në shpi të shi, për nuk e ti, ndoshtë edhe janë Velipoja. Jo, jo, në Velipoja, në Velipoja. Velipoja, hajtje. Qa me dhe për Juli, jam kësha zemë, pa jeshi njëra, jashtë. Zdi që me të thonë për Juli, tanë atë mirë ati ka. Ashtë zemë rëmë, e shpirë të jemë, e dua shumë. Mi mrakullushëm për vezi, fmi ashtë jemë, e, zë fmi të i në tjere babur, po. Edhe mami edhe në fartë. Ja prej zoti marë. Të fikë një të zërja me lënë. Tja sa e si ka pa Juli, po të fakë prej betë me nimin e fortë. Doli Juli të në fortë. Haj Juli, haj! Mirë po, ishte ashi mirë, sa s'ka ashtu se thot nana vetë mama. Mirë po vjenë momenti e dipte dhe se si ka këndë una. Ko lini Juli, erdi mirë i fmi i shnejtëshëm, i mërkullushëm, i bukur. Erdi fab Zeusi e la e lidhi me forcën e mendjes e dëshirës e zemrës për të jetuar dhe për të mësuar shumë. E ishte edhe tepër i dashur i fortë mendimin e Hipokratit. Ishte një jashtëzakonisht i shëndetshëm. Mashallah, me kujt ashtu si kena thonë dikur. Ai rrit, eci, në kujdesin e fortë të krahës saj, të kujdesit saj. E mundohë dhe vetë ka i fije shumë e majtë në kra, po ma tepër e ma të kja. Të shqive të thonë dhe të shpiti ishe i fije lonë, se përshote shumë, por ka përshu dhe kënë mendë shumë. Ashtë i dashën, thotë, ashtë i mërkullushën. Jëllë, ka baba në zansë të mirë, ka ke ke në zansë të mirë. Duhë në shumë shpjetë, të prifë marë, zë. Kemë shumë fortë, për me dalë ati kur të ati, kjo është djali dhe vajzën ullëtat mirë, në zonësat mirë. Sëpësa shtë të deshti baba, mama, që përbejën për ty. Ti e një artist, një mrekullushën, se të danë tonë popullë jonë, që është i dashën për artin e artistën. A për i zotë i marë, babush. Baba të rënë gjithë më në sukses. Baba, mama, të duham shumë. Imi këtë në Velipoje, për në një nëzorë, të e gjiru këto. Hajda, më shumë. Po më shatë zame. A te veprimin e mamit, pra këj fleta e është këtu. Apo në shef kushtu gjiru, zë lam nam. Ashtë, shqivet, ashtë, si që i pam të ashtë, kështu i kam pa gjithë jetën. Në këtë formë. Duke qesh me njëri tjetrin, duke shku mirë, edhe gjithmonë kanë qenë në një mendje me njëri tjetrin për ballë nesh. Shumë të dashur, nuk ka prind që të mos jeti dashur me fëmijën e vet, edhe ana sjelltas, që një fëmijë mos jeti dashur, por kanë përcjellë gjithmonë pozitivitet. Unë nuk di, domethënë nuk di çfarë është dhuna, nuk di çfarë është vërtiturat, nuk di çfarë janë si di fare këto. Sidomos mama, ta hangshë zemrën, i bukur dhe. Ajo është në kamra, se fillon hanë gjona që di me thonë nuk e di, të hangësha këte, të hangësha atë, të hangësha. I thotë baba ti lënë, në lënë e gjadhe ne, moj. Po, i falenderoj shumë edhe i du fort. Sa t'jemi, po themi sa t'jemi në këte jetë, do përpiqem që ti shërbej ma që mundësi sa kam edhe ti bëj krenarjer në fillim.
Se gjithmonë këte kanë pas dëshirë, të dy ata. Edhe, sidomos, babi, që ne t'jemi të suksesshëm në rrugë tona, si që edhe unë kam dëshirë për fëmijët e mi, që t'jenë të suksesshëm, pavarësisht qëfar pune do bëjnë. Mund t'jetë artist, mund t'jetë mjek, mund t'jetë qëfar do, ama rëndësi ka që t'jesh i suksesshëm dhe ta marrësh të benefit, ta bësh të lumtur dikë, duke punuar. Këte do doja dhe unë për fëmijët e mi, si që ka dash t'aj për mu. Shikoni, energia e Jul Dedës nuk mbaron kur, po intervista duhet të mbyllet me një farë pike. E mbyllet me dhe? Si thua, ta mbyllim? E më mjerë, thasht kishim folë dhe për parlamentin. Jo, sot vetëm për politik nuk do flasim. Jul Deda! Falemderit, shumë falemderit. Por, unë e thashtë në fillim dhe nuk i lëshoj kur fjalet. Kotë, ti the nuk marras drogë, alkohol jo e jo. Por, unë din fakt që ti herë pasere kalon në overdose. Kalon. Në overdose, qa overdose? Overdose kokaina. Nuk në... E kemi me burime të sigur da, shife pak. Përshëndetje Jona, përshëndetje Përgjigu, dhe mi qiva, përshëndetje Julian Deda. Unë të përshëndes nga Brekdedi, të fakt e ti që ty s'pën qenë dhe dojet përshëndese nga i malj. Pa, vërdet. Për momentin s'kisha mundësi me hypë në malj, se këto ishin kushtet dha për këshu, por gjithësësi ti do t'a vlerësash përshëndetje në time. Si fillim do merë më anën serioze, gjithë njerëzit e njojnë Julin si artist, edhe për qasin e ti në politik, por shumë pak njerëz e njojnë si person dhe si njeri. Dhe unë kam pasur fatin të kem shok, kolegë për gjithë tyre viteve, dhe duha të them që është një djalë fantastik dhe ka shumë lera si individ, dhe është një djalë që bën shumë për tjere. Pastaj me Julin, ta kesh kolegë gjithë të vitë, normalisht që do surprizohesh, është një karagjoz i nivellit lartë, nuk ditë pushoj asë njerë, ka super energji, dhe sigurisht ka një sens protagonizmi ekstrem, të te i skaj shumë. Normalisht zdo artiste ka këtë gjë, sepse nuk mund t'jesh artist posepate, kurse Juli e ka me kokainë, pra sensi protagonizmi të Juli tërë gjithmonë në overdose. Dhe kjo është njëndër elementet që e bën edhe më të veçantë Dedën. Por Dedën s'kam qa flasë më shumë, ju gjithë e njimhin tashmë sa dimensional është a i. Shu që unë e përshëndes, ju uroj suksese në projektet e reja, se tashmë jemi gjithë individ të lirë, së shpeti do kemi surpriza besoj për gjithë, dikush në top, dikush andej, dikush këtej, dhe unë uroj më të mirën dhe për Dedën dhe në projektet e ti të përqafoj Deda, dhe ju përshëndes publiku, miru pafshim, në surpriza në shtatorë. Falemderit Visjani, dhe i falemderit shumë. Ashtë e vërtet kjo që thot Visjani, e kam pak me depria dhe sensin e... Jo, po këto kjo pjesën e fundit e projekteve... Si është kjo? Tashi lëri këto, tashi, mos nga... Nuk do të regosh asë gjë? Do e lëmë bërë shtatorë? Jo, nuk do të regoj asë një gjë. E sigur? Jo. E sigur? Okej, mirë, kokainën e kisha në regullon. Po, atë dhe kokainën që thot e i po, ka të drejt, i përshëndes gjithë qunat, në përmjet Visjanit, po them. Përshëndes gjithë qunat dhe gocat që kemi punuar dhe në sot bashkë. I përshëndesin dhe nëmë, patirë. Sot bënë gjithë të vite dhe shpresoj të rishijemi për sëri në projekte tjera. Shumë suksese. Kurse bashkë mund të shijemi më shpesh. Bashkë mund të shijemi më shpesh, okej. Urojmë, se jo, urojmë. Jul Deda, falemderit. Falemderit. Ishte shumë knajsi. Ju duar të rokitje për të energjine bashkëtërushme. Të qenë të ri me ju të përqafuar, të udhëtoj bashk, të festoj gjithmon, nëse më premtoni që do të marim edhe një macë në shtëpi, do amë shumë për rime, që di që më tonë shumë si amë shumë. Jemi rikëthyër për të ndajnër në fakt të këmë dy personaje që janë, du të themi, paksa rast interesant. I pari është ish koleguin, e keni parë shumë shpesh vitet të kaluara, dërsa moderon të edicionet informative, me serios, shumë serios, me kostum, apo në formatet të ndryshme televizive.
Edhe ajo ka qenë dikur gazetare. Madje ka punuar pikërisht në Top Channel. Por prej vitesh që të dy janë larguar nga media dhe janë shndruar në biznesmen, që thoni ju. Gjithsesi, ne duam të dim pak më shumë për rrugtimin e tyre, për dashurinë e këtij çifti ish moderatorësh, gazetarësh dhe vinë sot në Seluan Topi për të na rrëfyer paksa jetën e tyre, Artjon Vreto dhe Albert Azani. Mirëserda, mirëserda. Se ky është momenti vetëm i juaj të më ulërgova. Si të duk pas, shumë vite bash, po. U emocionova, po përdore, se disa kohë kisha parë të përdore. Po pse ecim me makinë zakonisht? A nuk para ecim në ose me motor? Po, okay, marrë makinë që kam marrë këtu. Edhe mbaj dorën këtu, nuk e mbaj më të marrë, që të një bashkë prej kemi. Se si të duk, do më thëmë, pas 25 vitesh? Pa, ju, emocionova, zemër. A, sa e bukur! Mirë, ju sotëm emocionet të bukra. Tani, Artjoni ka punuar moderator, më së shumti ka qenë në ekran. Në ekran, po. Ti pak prapa skene, le themi, gazetare, ke qenë në Top Channel, vite të hershme. Më të them kë grupi themelimit. Grupi themelimit. I paruar i tanë hoxha, mblodhi një... Grup gazetarës dhe profesionistës. Po, edhe ne ishëm ka ato që bëm fix fare në atë ko. Unë isha një nga ato. Jo, duhet të më ka patur ndo një rivalitet mes jush? Se, kemi pas profilet në televizion të dy. Kemi qënë komplet ndryshme. Nuk kemi pas fare rivalitet. Unë kam qënë më herë, si kësha filluar në Top Albania. Më pas kësha kaluar në televizion. Po, edhe unë isha pjesë e Top Media, së fillim pa u hap Top Channel akoma. Ishim ambientuar edhe për shkak të akademisë, që unë isha për aktor, kishim profilet në ndryshme. Kush ishte gazetari më i mirë? Unë, pa tjetër. Pa e të fjallë. Unë në dyshtë. Ose ti mendoj që do them gjë unë të shë gjatë intervjistës? Po kështu kam shkuj se 5 vjetë unë. Kush është biznesmeni më i mirë? Do më thënë, si për marësi më i mirë nga ju të gjithë. Si për marësi është fundori a mërë. Ok, pas keni ndarë rolet. Pra, kjo është më i mirë. Është më i mirë? Po, nuk diskutohet. As diskutohet, juftoj të ullëri. Në ndërë. Rehatoni dhe ndjekim klipin që kemi përgatitur. Artjon Vreto dhe Albert Azani, një çift tepër simpatik. Artjonin prej vitesh e njohim si moderator serioz të emisioneve informative, por edhe gazetar simpatik dhe sportiv në emisione më të lehta. Ne kemi pas parim në gazetari që edhe kemi, që nuk mund të gënjemi. Alberta Hokatare, njën nga grupi gazetareve themeluese të Top Channel, sot e përfshirë në sektorin e marketingut dhe turizmit, por e lidhur ngush me dashurin e saj të par, median dhe Artjonin. Unë vendosa të martosha dhe të bëja dasën, edhe shumë e lumëtur se një rishë... Ta përmoni që bashkëtor të ytë është aktori mirë njërë Artjon Vreto. Po, në telemet shumë e dashkë është i mirë, është i sjellshëm, është gentil. Të dy bashkë njihen si binomi që kanë mbledhur dhe kryuar për rreth vetes miqësira të vërteta. Kur larguar që nga ekrani, e vujta më shumë se sa kur largova vetë nga televizioni. Unë them që çdo gjë që bëhet në dashuri me pasion është mirë. Dhe që kudo shkojnë janë shpirti i festës. Sot do të na flasin për një histori të bukur dashurie. Njerëzit duan telenovela, media do telenovela, Instagrami, rrjetet sociale duan show, duan për çka të flasin. Duam për ku të godasin, ku të sulmojnë, edhe bëjmë lajme funda fundit se ky është marketingu. Pa merak se ne këtu s'duam telenovel. Jo, jo. Ne duam historinë e vërtet. Kemi bo vetë ne. E kemi bo vetë, çerek shekulli. Ju ka marrë malli për gazetarin, për median? Ah, mua po. Deri vjetë, par vjetë, thoja, kam shpëtuar nga i ritëm, nga i energji që konsumonim dhe argjonim për ditë, se emisionet e për ditë shme janë të të mërshme. Sa të mrekullushme janë, por aq energji të marim. Për hirë së vërtetës. Dhe kjo shkëputje, më dukë sigur rigjeta vetën. Them më dukë, sepse fitova një loj lirie, një loj pavarësie, një loj mendimi për vete, apo për familje, apo për biznesin. Dhe tani e ndjej, sa herë vi, apo kur më ftojnë në studio, e ndjej që ka qenë një pjesë shumë rëndësishme imja. Dhe vërtet më mungon. Më mungon transmetimi për shumë live. Më mungon transmetimi live, emocionet e live-it, ato në kufje që të ndryshon situata nga momentin në moment, pyetje përgjigje, e pa përgatitura. Këshën shumë të edicionet informative, të transmitimet live, me gjarje. Unë kam pasur shumë orë, unë kam nëmruar rreth 6800 orë transmitim direkt,
dhe sepse llogaritë emisionet e mëngjesit, por llogaritë edhe transmetimet që kemi pasur live në metraorshat që kanë pasur dikur, që ishin transmetime maraton. Pa llogaritur zgjedhjet apo nuk po flas fare për ato pjesë. Ngjarje e rëndësishme. Ngjarje e rëndësishme që për shkuar tualet duhet futshim në blok reklama se dishim 2 orë, 3 orë pa dalë nga studio. Dhe realisht kanë qenë shumë emocionuese, por ai televizion, ato televizione, ajo radio, gjithë median ku un kam punuar, gjithë kolegët, gjithë më kanë bërë kjo që jam unë sot, që fundja fundit edhe si i shoh gjërat, i shoh më profesionalizëm, më me pjekuri edhe më i vendosur. Po Berton e ka marrë malli për median? Unë nuk mendoj që kam ik në herë, domethënë. Nuk më duket sikur e kam lënë ndonjëherë. Edhe unë them që gazetaria vdes me njeriu. Nuk është se ti ndryshon një vend pune dhe nuk je më gazetar. Për shkak nuk më pëlqen kur thonë që ti je ish gazetari, thonë unë jam gazetare. Nuk ka rëndësi nëse unë sot e bëj, e praktikon apo jo. Çdo ditë, domethënë që duhet të shkoj patjetër në redaksi ose jo. Unë mendoj që kështu do vdes gazetare. Çfarë? Dhe sigurisht që nuk ka ikur nga unë, as unë nuk kam ikur në kuptimin që kam një shkëputje, nuk e di se kur mund të jetë një moment që unë do vendos që të bëj. Të rikthehesh. Të rikthehem, të bëj një gjë, por që çfarë të mungon më shumë? Artioni të mungon transmetimi live, ajo adrenalina e transmetimit live. Adrenalina të mungon në media, adrenalina e ngjarjes. Atë që të jep momenti kur ti do dali lajmi, do montohet lajmi, duhet kapësh orarin, ose vite për para, kur kam qenë në Fix Fare, që para transmitimit kishe një gjithë rëndësishme, që do jepe dhe gjithë sytë ishin aty, që të rëndite i Shqipëria nga një temë që dilte, pushoj dikush nga puna, futej dikush në burg, jo se të bënd të krenare gjë që po i bëje kish dikujt, po e kështë bërë një gjithë shumë të mirë në të mirë të publikut. Të publikut, do me thënë. Kjo është ajo pjesa që adrenalina që t'jep media, edhe ai transmetimi, ai momenti para se transmetohet lajmi, tema, s'ka rëndësi. Ju ndodh në njëherë, ju ka ndodhur në njëherë për shkak të të marrë Berta dhe të thotë zemër, ka ndodhur kjo gjë dhe duke kështu si transmetim, si raportim live. Po, ashtu e ka edhe të shtipë, për çdo gjë. Kur merë, po, edhe me thënë një ulodhe, as ulodhe, e ka ndë një kështu, si transmetim. Ha, qa bën, ha, zemër, mirë, ja? Po, mirë. Po, mirë, ha, dakor, dakor, po, kur do vishë? Po ja pra të marroj këtë punë. E, mirë, po kishe në i gjë, apo? Edhe përsa e rëtjo në kashme gjë, ditë të lajmi, kur unë, dhe më të sarë flasin telefonu, ose unë të rëgoj një histori, ose njësë për t'i thënë një bisedë, dhe të lajmi. Po, thuj lajmi, orën, thuj lajmi. Lajmi, ditë të lajmi. Fa, thuj... Që nuk na ikën lajmi nga shpia. Nuk ju ikën lajmi. Ju e thatë pak kur hytë në fillim, keni 25 vite bashkë, keni... 27. 27? 27. Po, 27, se na i hongre 2. Më falë, kërkoj shumë falje. Kërkoj shumë falje. Që në bankat e shkollës, apo? Po, ne kemi qenë, unë kam qenë vitin e parë gjimnaz, Artioni ka qenë në vit të tretë, edhe unë isha kështu sa kësha vajtë në shkollë. Se unë e kam shumë qefë të atërëgoj këtë historinë, se pëllqenë shumë. Unë sa kësha shkuar në shkollë, edhe një ditë të martë, kemi qenë orë... Që, kotë thonë që e martë ashtë tërës. Kotë të mëndosh, ose edhe mund të këtë qenë tërës, nuk e kemi zbulu akoma. Nuk e di. Varet si ja këto 25 vjetë. Varet si. Edhe një ditë martë në nërtë matematikës bie dera e klasës, edhe hape dera dhe një djallë. Mund të bëj një lajmëri? Ishte Artioni. Ishte ky. Apo. Edhe unë kësha ngjitë kështu. Dhe në moment, ajo shoqja bankës më thotë mua që, së që më pyti një gjë që unë nuk e di tani? Edhe unë kështu, një sekundë, i thashtë asaj. Edhe vazhdoj shikoja këto kështu, dhe kësha ngjitur. Edhe shikoja, mbarojnë mësimi, sa mbaron ora, do me thënë, edhe unë shkoj se Artioni ka qenë klasë me gocën e tezës time, që ishte një katë më poshtë, edhe unë shkoj poshtë, i thosha asaj që se kam parë njërin, sa i mirë që ishte shumë i bukur, ishte kështu, ishte ashtu, ishte ashtu. Edhe në moment se si kthej kokën nga dera, edhe shikoj këtë, edhe i them, ky ishte ai që më kërkoi klasa. Edhe ha me mallsa se ky më ka pyet për ty para ca ditësh, sa nuk ka ndonjë problem. E thon kështu. Aman të lutem, ma prezanto, ta prezantoj, apo prit se ka pyetur ky i pari për ty. Domethënë ai ky nuk e di, ka qenë një histori. Kështë pytur ti për të. Kështë pytë për mua, për e të ditë. Kjo, qukë, qukë, është një 21, në duart lartë, të shkolla. Hyrin klasë, të këtë, të këtë, hyrin. Që është kjo, të është me vete? Pësa i them gocës tezës, kësaj, ertës. Por e të shumë, që është kjo? A, e cëta se sa për të gocës tezës ti me tha. është vaj serioze. Më serioze se mu, thash, më ka. Se vërtet isha shumë serioze. Ishe djallë serioze. Po, shumë vërtet jem, më serioze nuk ka.
Edhe, e shofëm këta, thash, po kjo, se... Ishte lezeqme këshu. Pastaj u bom më lezeqme. Edhe tani, 27 vjetë, bukur, apo vjen në i moment që të vjen shpirti në majtë hundës? Ja, foli jërë, foli. Foli jërë të gjoj jërë. Foli të të një gjoj jërë, ta morin bashkët. Se, jom kurios dhe unë e thonë drejrën të të gjoj. A, mendoj që nuk ka histori që nuk ka sfidat e veta edhe vështirësit e veta, pa tjetër, si që ka jeta e gjdoj një riu, po mendoj që rukëtimi onë ka qënë një rukëtimi bukur, me njëra dhe të këshjat e veta, me vështirësit dhe qastet e bukra, me sa duket kanë qënë më shumë të bukra se sa të vështira, për diri sa jemi akoma këtu. Kjo është ajo që mund të them. Lajmë, fiksme, kokë lajmë. Kokë lajmë e përmblodhi. Tu e tha, o, kena hongër dynjon. Të shi se 27 vjetë, e para jemi rritë bashkë. Jemi përplasë kokë në kokë me njoni tjetërin për koncepte, për ide, se duke u zhvilluar bashkë, dhe pa tjetër do kishin përplasje për çdo lloj gjëje, sepse si çdo çift duhet merren komandat, kush do marri komandat. Kush është shefi tani? Po kjo më është pa tjetër që thut. Po. Shefi është Berta. Po pra ne kemi 27 vjetë, nëse jam unë po, aha, mirë. Okej. Dhe thjesht ka shumë përplasje pa tjetër, dhe ne kemi pasur një luft shumë të forë, si çdo çift në krijimin e marrëdhënies, kush do jetë leadershipi i marrëdhënies. Dhe ne kemi qenë shumë të rinj, për hirë të vërtetës, dhe ka qenë dhe mosha e tillë që ka pasur shumë ambicie, jo momentet kur isha në Akademi të Arteve, unë, apo momentet bazë gjimnazit, akademia, televizioni, radio, edhe puna që ne kemi bërë, ka qenë e tillë që të dy të angazhuar në profesione, Berta ka qenë gjeloze, me ambicjet, në fillim, sa të dush. Në fillimet tuaja, se me që jemi tek fillimet, di që Berta shkruante ndjenjat që kishte për ty në një ditar. Në një ditar që ta morën në mënyrë të beft. Si është kjo histori tani? Ma morën, dhe më thënë unë, kështë një ditar, atër ishte moda që mbaqë ditar, edhe unë kështë një ditar që shkruaja gjëra të mija. Si me thapë ma me Whatsappin i bideshë. Fix, si me thapë ma, do është fix, të të marrë ma me Whatsappin. Edhe kjo ndodhi me mua që më merë mami ditari, nuk ndodhi një tragedi e madhe, ke pash mami, ua, po që janë këto e kështu e ashtu. Pastaj ditari u bë kështu si duhet ishte botuar ditari, normalisht, a i shumë vetaj lexuan ditari, se e mërë dhe motra i me lezi, apo? Jo, shkruaja ngjarje që ndodhnin, pa ishte ta mami ditari, për shumë qëfar kështë ndodhur gjatë javës, edhe shkruaja me ditë. Ndodhi kjo, ose për shumë ta kovartjonë, nëse ikëm këtu, shkuam në disko, kur shkonim pa leja, atërë, gjërat... Ka që edhe disko dhe paradidës, në dhja drejkës në disko. Gjërat që ndodhni... Ti e ledzove në njëra të titarë? Jo, më kushtë në dhamë. Arqinë se ka ledzua koma në shpje kemi. Mu se dhja që pas kemi në shpje. Në shpje kemi. Egzistore akoma i ditarë? Po, po. E kam tek në bibliotekë. Kujtimi bukur për vajzën. Pse jo? Po, ndoshta. Ose nuk e di, do i këthehem unë do një ditë, se nuk e kam ledzuar më. Unë të i këthehem dhe do kuptoj se qëfar kam menduar, si kam perceptuar gjërat shumë vite për para. Realisht nuk kam ledzuar, tani që ma kujtuat juve. Po pse ta që ti ishe gjeloze në fillim të tuaja? Po kam qenë shumë gjeloze për Artion me thëndrejtë. Kam qenë yllëmi. Kam qenë yllëmi. Kështë ka qenë alami djallë. Kam qenë yllë, unë. Kam qenë yllë. Se në fajnë kemi një... Kemi një... Po e vërtet një... Në familje në karakterizon modestia. Jemi shumë modest, si ashtë zakonisht. Kjo ka që një apërplasje dhe të forta. Nuk me ndoj që mund të ketë një familje më modeste se në. Kështu që edhe kjo duke qënë këshu yllë, si që thot. Yllë. A shumë i kam qenë? Tani, po një arë qenë nga qunat simpatik të Tiranës, me thënë drejtë në konë, kërë ne dilim gjiro të universiteti, të bulevard i Tiranës. Mbas edhe tek Ismaili, se ju keni bërë Ismail Qimali. Po kemi bërë Ismail, po. Te Ismaili mbas e gocat e kishin qef, edhe gocat i bardhisë. Kishin mi se kishin dhe Ismail dhe në akademi të arteve. Po, edhe ka qenë kështu natyrë hokatare që bën të shumë batuta. Edhe pastaj në televizion duke dalë çdo ditë, gjithë njerëzit e njihnin luajti në telenovelën e parë shqiptare, edhe gjithë syt ishin ne nuk kalonim dot në rrugë, gjithë vetëm i flisnin, vetëm e përshëndesni në kështu. E që thash unë më falë që thash kom qenu, qërë thash, a thash këte? Thjeshtë e thash me i fjali, Berta e tha me tre fjali. Kjo dhe i lajnë në shpi. Ishe në qëndër të vëmëndjes, Artione. Sigurisht, por qenë. Edhe po, kam qenë shumë zeloze. Më thënë, akoma jam po të mbi rasti, po. Po nuk të bërë rasti. Po e për i vetën. Po e për i vetën. Në tregoni pak ndonjë çmenduri që keni bërë
gjatë kohës së dashurisë. Çëndrit i kanë bën unë. Po, ky ka bërë në fakt. Ne e para, shumë gjëra. Më vonë. A, kjo është më vonë. Okej. Na treko pra një çmendur. Ishim gjithë ideja ishte punonim, punonim dhe kur takoheshim ishim shumë të dashuruar, kështu, por ndërkohë edhe shumë xheloz, edhe filloi kur po jo kjo se kjo të dhe të nej, se filloishin shere tona, bëshin pushim një javë së flitëshim, një dy javë, një tre ditë, se i ndishtë në varësi, se ka dhe kjo kokën mushkë, shkëshu së mos të duke shu si e lezeqme, po shu, nuk hapë ju ka. Dhe unë isha si më tolerant në momentet e funit, po rritë dhe mandë i natin. Një ditë shkonë dhërmi nisët për dhërmi zënjusa, ishim zine, ishim zënë, ishim karamu, më lafe, tërë, atëherë, se të ashtë është... është me i qëtë. Pa, pa tjetër. Të ashtë nuk fletë që me të parën. Edhe, unë përdorë shumë motorin. Edhe kam përdorë për vitë të të tëra dhe bashkë. Kemi bërë shumë herë pushime me motor, ullëtime, rrini me qadra, kam pingje. E kemi shqijuar shumë nuk të formë. Nuk kemi pasë mundësi shumë të mira financiare, po unë kam pasur rogart mira në televizion dhe me ato mundoheshtim që të sajoheshtim. Bënim qefë me thënë drejten. Se e pinim, mund pinim, dhe ishe vodka të plajë dhe pinim një teke të lokali, sa shkonin të pinim një shishe të lokali, pra gjenim zgjede alternative dhe fundi a fundi të rinjishim dhe e kemi shijuar të pjesë. Niset për dhërmi, nga ora 5 e mëgjesit unë, dora të lajmë, nga orën 5 të mëgjesit unë, më kapi nadi, thashtë ti kjo me motorën dhërmi, thashtë, po pse unë të thare kam dur të këmbët, motorit unë 5 e gjusë mjesit, po haja dhe pacin të pazareri. Një dhjithë motorit, me sa shpejtësi? Më pak se dy, nuk e... Se së shmirë më të forë për shpejtësit, se... Në e marë për bazë. Isha i pa pjekur atëherë, isha te i normave të lejuar atë shpejtësis, sa në zirë dhe motori. Dhe arrita për dy ora tje, ndërkot, gjithë ishin gjumë 7 në gjesit. Dje se varë qëfar motori ke, varë qëfar motori, sa në zirë motori, sa në zirë motori, më quna? Dje të djelë, po motori i nuk në zirë dhe më shumë se 200, kështu që ishte në regu në atë ko. Bit 200 km në orë? Rreth, 200. Për të shkuar të Berta në dërmi. Vajta, ndalova në dërmi, ishte ora 7-10 minuta e më gjesit, kjo sigurisht kishin nejt darkën dhe poflinin gjumë gjithë dërmi ushte bosh. Se 7 në gjesit, dit djele, fundja, poflinin njerëzit, sepse vajta i shpeta, su se di. Dhe nejta pasajat jem zuri gjumi në breg të dhejse, po prisja dilte Berta dhe uskuqa nga një kra. Sepse kisha zën gjumi kështu. Po se s'kisha ona zdojma, as hotel, as gjë. Këtë se dhja ku ishte. Pasta ju pajtuat? Po sigurisht, nëse 220 km, si mos pajtuat. Kur dolla unë në 10, ta jam gjez, do më të në dhe shkonja gjithmon ke një bar, restoranti vogël që ka qenë atere për të ngërë më gjez, dhe kjo e dinde që e kishte të sigur që unë do kaloja të kajo rrug, vetëm kër e shof me motor, dhe vite dhe me qesh, dhe atë mbaj edhe nervat, vite dhe për të qesh, po pastaj ikë nervat. Ullë shumë, se kam qesh shumë i mirë. Tani, po pse flet në të shkuar, në kam qesh shumë i mirë. Po flasim për atë kohë, pra ne, se do vazhdojmë, të kur dim të e tashmja, flasë prapun. Ja të vim pak të këtë tashmja. Keni ishur dorë, tham nga media që të dy. Jeni tashmë në fushën e turizmit, jeni bërë si për marës, jeni të knashur, jeni të lumtur. Puca e madhe që fjala i lumtur. Mirë të kënaqur atë. Jemi të kënaqur, jemi të kënaqur. Ne kemi ndërtuar një qendër sportive që okay, është biznes, patjetër që është biznes, por ashtu si në media që ne kemi bërë atë që kemi dashur, e kemi dashuruar punën në televizion, në radio, lajmin, transmetimin, adrenalinë. Edhe këtë biznes që ne vejemi duke bërë tani, bëjmë një gjë që e duam. Edhe e duam shumë. Në pëlqen ajo gjëja që bëj, ka lodhjen e vetë, sepse sigurisht pjesën më të madhe të kohës është në verë, duke qenë që ne aty ofrojmë sporte, fluturime, lojra uji, dhe më thonë, çdo gjë sportive outdoor, edhe e duam shumë atë gjën, në pëlqen, e bëjmë me shumë dashuri, dhe mendojmë që dhe njerëzit që vina vizitojnë, marrin nga dashuria jonë dhe na japin. Shtu që jeni të dashurë. Jemi të knaqur, bëjmë atë që duam. Unë për irë se vërtejës jam shumë i lumëtur, sepse përveç lodhës dhe stresit, jam shumë i lumëtur se janë gjithë sportet që unë i kam bërë, me miqë, me shokë, në kotë ndryshme. Pra që nga paraglajtë fëdurime të gëzhytja me bombula, gjyre dhe skafe, apo ndjekë e karaburunit, apo gjyëtia peshkut, apo të gjitha këto, ne i bënim gjatë kohës lirë, gjithë monet e ka qenë aktivitetet të mija dhe pasionet të mija. Të mbledhësh pasionet dhe t'i bësh dhe t'ja ofrosh dhe të tjerëve pasionet e tua dhe t'a ofrosh dhe të tjera të pasionet e tua, për mu është zgjidhja më e bukur, ashtu sikur se ka qenë televizioni dhe është pasion dhe televizioni. Kështu që jemi të lumtur sepse bëjmë atë që kemi bërë gjithmonë. Thjesht e kemi këthyre dhe në mënyrë jetese, jo vetëm hobi,
por është një funksion të shërbimeve dhe realisht jemi në një rritje shumë të madhe, po e shoh që njerëzit kanë nevojë. Njerëzit kanë nevojë. Do të pyetja çfarë do bëjmë po shkuam këtu. Dhe do përgjigje. Boll për reklam. Do të bëre reklam për vete këtu, vete, por merra semra asgjë. Jo, se dua të kaloj një tjetër moment që është okay. Miq keni plot, koleg keni plot, njerëz që bashkëpunoj me ju keni plot. Kështu që ne vendosëm të pyesim njërin prej tyre. Përshëndetje se Luan Topi, përshëndetje Artion, përshëndetje Berta. Kërkuam sot në fakt dy fjalë për ju edhe tani po e kuptoj që është shumë e vështirë të thuash dy fjalë për ju. Ka shumë gjëra për të thënë, po po e nis duke treguar atë historinë që ti e ke thënë gjithmonë Artion se si më ke njohur. Sigurisht unë atëherë nuk e mbaj mend se si e njohur, se isha shumë i vogël. Por di them që nga periudha që unë mbaj mend, kishin gjithmonë aty një përkraje shumë e madhe për mua, krahu im i djathtë. Në çdo gjë kemi ndihmuar njëri tjetrin dhe padyshim që je një pjesë e pandashme e gjithë rrugtimit tim. Jeni të dy të mrekullueshëm, ju dua shumë dhe jam shumë i lumtur që sot kam fatin që t'ja u them këtë gjë publikisht. T'ju falenderoj publikisht për çdo gjë që kemi kaluar bashkë dhe bashkë sa më lart. Ju përshëndes shumë, ju dua shumë, jeni të mrekullueshëm. Se fjallë të mirë atuan zakonisht në të tjela raste, kur ka kështu mesajë është surprizë, por se cekëm dashurin tuaj, lidhjen tuaj, 27 vite bashk, fryti së cilës është një voglushe shumë bukuroshe sot. Dashuria. Si që e të bajza? Aleksa Dashuria. Aleksa Dashuria, i themi në. Aleksa Dashuria. Në fakt, është gjëja më e bukur që mua më ka ndodhur në jetë. E mbajnë më të kure, ke prekur për e të parë, ke marrë në kratë? A i ka prekur para meje. Unë e kam parë për para Bertës. Artioni e ka prekur Aleksën para meje. Jo, se ne thamë në media, kur do linte Aleksa, Berta e para bëri grimjer, u bo gazë dhe shkonte për të lindur. Unë ndërkohë kësha morë dy kamera, dy GoPro, dhe njërë me stativë, se do e vendosja të atje. Dhe e dje që do ishte ndryqimi, sepse ndosja ndryqimi, sipër, në salën operacionit, dhe shumë i bardhë, shumë i fort, dhe ajo të djegë vëndi, pa i quaj si që quajmë ne në figurë, të djegë figurën, dhe kur ka dalë Aleksa, po ta shohim dhe video, që e ka parë dhe vetë ajo. E ka parë dhe Aleksa video kur ka lindur. Aleksa ka dalë si nga drita e djelit, kur ka dalë nga barë. Nga barë, nga një rezatim, pështu. Dhe është, do më dhe një video që unë e shohë me kënajtësi pa fund, edhe kam pas një emocion shumë të madhë që kam qënë salë, dhe jam shumë i lumë të që morëm të dy bashka të vendim që unë tisha në salë, unë që e vendosur për të që në salë. Sa mirë që s'karën të fikët se shumë e kanë provuar. Për irë se vërtet se e dua shumë Bertën, por nuk është në bëri shumë për shtypje kur filloj të ndërhyrja. Se unë kam për që kemi të kam lindur me Cezarian. Dhe po prisja vajzën për irë se vërtetës. Dhe me thëmë nuk është e qau kohë shumë që unë e kështë të barkën të të qarë. Por nuk po të për ideja është që ti nuk po ndjeje gjë dhe të pushon të goja. Se vetë fisjet ishte në salë. Nuk i mbyllej në salë. Edhe në salë. Nuk më pushonte, unë pasaj mora, vetëm më mbajtë një moment dorën kur preva shiritin. Kërtizën. Po, kërtizën, që ishte një emocion shumë i bukur. Shumë, shumë i bukur. Dhe unë sot e kësaj dite e mbajtë më ndjesin, ose me e rikujtoj ndjesin e prerjes kërtizës. Që ishte shumë, unë thënë, e fëmijës parë, fëmijës tonë, edhe e prisin me shumë dashuri, për lirë së vërtetës, edhe e dua shumë, edhe pse është bërë si dhije egër, po e dua shumë. Da, mos nga mërzitet ka malë se Aleksën e kemi ftuar në studio. Shë. Aleksa! Për a me në këfes në duke. Jo, se Aleksa do bikë tua për meje, nuk do ullet me ju, sepse në fakt ka një mesaj për ju të dë. Ka një letër që ka shkruar për ju të dë. Do e letëm? Forca. E dashur mami Berta dhe ti babushi i Martioni. Doja t'ju thoja në fillim që ju dua shumë. E di që ndo njëherë ju mërziteni me mua, sepse nuk ka shumë ushqim, por mua më pëlqejnë fast foodet. Ju mos u shqetësoni se nuk shëndoshem. Më pëlqejnë sporti dhe të kërcej, por më shumë nga çdo gjë më pëlqejnë të rri me ju të përqafuar. Të udhëtoj bashk, të festoj gjithmonë, nëse më premtoni që do të marim edhe një macë në shtëpi, do amë shumë përime. E di që më tonë shumë si jam ashtu. E shpirë, dhe shpirë, si më emocionua, Goca.
Alexa, forca, forca që ta mbajmë. Dhe jam ëngjëlli juaj në tokë. Por dhe ju, jeni? Për mua jeni ëngjëllit e mi. Shokut e mi, ma shokut e mi. Tati pse u prej goca nga Maci apo se pa mamin duke qarë? Prej se pa mamin duke qarë, nëse Maci kemi dy. A i keni dy Maci? Po dy i keni, thjesht ta duhet e nëj tjetër. A dash ka një të tretë, Alexa? A i keni dy e bërë. Mami sari shikon Alexën, Alexën e kemi baleri, edhe ka 4 vite që ushtrohet në balet. Pra da është ka që elegant. Para pak javës kishte edhe shfaqen e baletit, ku shkëlqeu me kërcimin e Esmeraldës. Edhe Alexa performon Mami Qan, Alexa bën festën e shkollës Mami Qan, Alexa del televizor Mami Qan. Nëse, Alex, ti e di që Mami Qan e gjyretar komedi. Po Alex, pëse qau tani, qave se pe Mami duke qarë? Ja. Jo? Ja. Po përse? Nga emocionet. Nga emocionet. Zibra Bukë, nga emocionet. U emocionove të shpirë, po e ledzove letrën? Shumë mirë. Nuk ngjecë në asë një moment, se kishim qikim me merak që ta ledzonim letrën se që duhet. Wow, më kemë emocionove dhe mu. Po unë e majta vete, se s'mon të qajnë dy vete nga i familje. Do bëshim tre, kështu pasaj. Shikoni, ta mbyllim bukur? Yes. Ta mbyllim bukur. Dhe më thënë, ju bukur jeni, por tret më të bukur se kjo nuk besoj që ka. Po me që i duke qartë, në basë të bëjmë prapë duke qartë ose duke qeshur, kemi një mesaj të fundit për beshtë. Hello, Sorella, jë motra më njërë që kam, jo sepse jë motra ime, po ti jë një motë shumë përkushtuar, shumë e tashur, shumë e përqishme. Ki gjithë mund të drejda, të se diskutojnë. Po jetë më shumë si një motër për mua. Ki një shoqe që ne shkojmë më pushme bashkë, ndaj punën tonë bashkë, ndimë njëra tjetër për punën tona, dhe pa tjetër për diskutim, Artioni është vlaj i një matë. Këshu e quanë dhe mami, vlaj i matë ka ronë për numëron, që ka tre fëmijë dhe Artioni në numëron si fëmijën e ti. Kemi kohë po parë, sepse ju jeni në jugë dhe unë jam këtu në Tiranë, dhe shifemi shumë pak gjatë ferës, por duhet ju them që ju duhet shumë, dhe nuk bëjt do të pa ju. Ju jeni pjesë jetës time dhe dhe jeni gjithmonë, ju duhet shumë. Më të haroni, berta, këtë ditë mora Alexën për pushime, për pitin tjetër, du më bashkë përëndimin që shto këllim sezonit dhe itin pushime bashkë. Dhe këtë vit do të ndrojmë një Ibiza, ka vënde tjera si Punta Cana, si Shelle, si... Bra spika! Ita destinacione të reja. Për gjëma se unë, arzova një orë, bra të bërë këtë grimin, s'ka që jemi në fund, nuk prish pun fare. Artioni, Berta dhe Alexa, falimderi shumë që ishët sot me ne! Hajdi këtë dhe mua? Shiko, ta nga cëmuj me dhe i qikë mamin se... Ta shi, besoj të gjithet din, po ja ta kujtojmë që Artioni është ekspert ta shumë për hedhje me parashut, o? Po, fliturime. Jam kurioze, bëtë gjelose, Berta, kur hidhësh me ndonjë vajzë këshu seksi. Jo, vetëm për ato më qonë tani, tani vetëm për vajzë amë qonë. Vetëm për vajzë atë qonë, kur vjen e nga këto bukuroshet. Vetëm ka problem fare, rëndësi ka të bëjë sa më shumë fliturime, që citim sa më shumë Do të bëjmë mbylljen bashkë me Alexën, me që kishe emocione, të regojnë qikë që të ka nikur emocione. Thuaj, falimderi që në ndojë që të shihemi të shtunën e ardhshme. Falimderi që në ndojë që të shihemi të shtunën e ardhshme. Apo mos do të mbyllë të shtunën e kamer malli për ekranin? A, do të mbyllë bashkë me ju? Po, mbyllën bashkë, forza. Atëherë ishte gjithë shka për sot, falimderi gjithë që në ndojë që të shihemi të shtunën e ardhshme. Mirupafshim. Falimderi që